Me rritjen e numrit të testave për të dyshuarit në 24 orët e fundit kemi dhe rritjen e personave të prekur nga COVID-19. Pavarësisht masave parandaluese në vendin tonë, 145 analiza kanë rezultuar pozitive 20 raste të reja, ku 12 raste janë vetëm në qytetin bregdetar të Durrësit. Në total, janë të konfirmuara me COVID-19 223 raste. Tirana ka 129 raste, Durrësi 26, Lushnja 4 raste, Elbasani 5 raste, në Fier janë 23 raste, në Kavaj 4, në Rogozhin 2, në Korçë 15 raste, në Vlorë 5, në Shkodër 8 raste, në Lezhë 5 raste, në Berat 1 rast, në Has 2 raste, në Kruj 5 raste, në Tropoj 4 raste, në Puk 3 raste dhe në Mirdit 2 raste. Në spitalin infektiv janë shtruar 77 pacientë të prekur nga COVID-19, ndërkohë që është rritur numri personave në terapi intensive. 8 prej tyre tashmë janë në terapi intensive, ndër të cilët 3 janë të intubuar. Ka ndruar jetë në repartin e sëmundjeve infektive pranë qendrës spitalore universitare Nën Tereza, një pacient 62 vjeçar nga Durrësi, një paciente 82 vjeçare nga Tirana. Ka shkuar në këtë mënyrë në 13 numri personave që kanë ndruar jetë nga COVID-19 në Shqipëri. Pas bratave dhe camit, një tjetër mjek, pjesë të task force-s është infektuar me koronavirus. Në 24 orët e fundit janë shëruar 8 pacientë, duke qenë në total 52 numrin e personave që e kanë fituar luftën me COVID-19.